goca ka vajtur shtëpi duke qarë. Dhe ka ardhur këtu e ka bërë gjestin. Nuk dim gjë. I ka thënë çuni po ikë po pi një kafe në lokal, mirë ka thënë. Kur ka ardhur ka marrë çunin telefon, i ka thënë hajde sum piva helmi. Më ka bë ata, më ka bë. Më ka bër ata. Se kishë marr vend telefon jo. Vetë ka marr. Çuni në sekond ka. Me 200 e ka çur makinën aty. Dhe çuni nuk beson se e kishë pirë. Në fetallës. Që ndodhi pasi erdhi nga shkolla? Pasi erdhi nga shkolla. Pasi erdhi nga shkolla. Ka shkurt te nana vet i ka thënë nana vet nuk jam mirë. Hajde se un kam pirë hera. O po çfarë po thua kishte çuni? Me vrap çuni me 200 shigjur që s'jan vrar gjithë. Un kam qen punë. Koca nuk ma kanë rahat në shkollë. Ja ky ka qen me ta. Do me thënë, kur vajza ka pyrë fotoksin, ka qenë djali atje? Djali ishte me netë lokali. E lam në shtëpi i vetë. Pun minuta, sa ullëm, sa ullëm, vajza i shkojnë mesaj, purrit. I thot që piva fotoksin. Ky i shkojt i mos gudzo dhe unë nisë me vrapë për tarë në shtëpi, se ishtë në kemë. E qëti në shtëpi vajzën? Po, po, vajza ishte shumë, ishte shumë mos normale. Djali kishtë të tjeni që vajza, po kishtë e këtë probleme. Jo, orë, pare! Po e pruri nga shtëpi atje, pruri në shtëpi. Ishte më së nëma, po bëni më betë po që jeshtë vajza sa i kim ne të lokali, pun 2 minuta që i shkua me sa shburë që kiva fotoksin. Në që s'ka qenë shkollë, ama disa e thonë që ka qenë. Ka qenë shkollë, dhe të jemi sigur që ishë shkollë. Qa probleme këshë me shkollë, ju që keni marrë vesh nga shkollë? Mund të pas nëj to, gjelozit e shoqeve. Qfar kanë thënë, është bullizuara apo është pifur në drejtim të nusës tuaj? Nuk, këtë nuk mund të ashtu se ja kam bërë kota, se qa, që shte këto gjera i din vetëm ata atje. Po presion nga kjo shpin nuk ka pasur kur, bile se kemi mbajtur. A ku me ndim... Jo, kështë vërre diçka të knusja, në i mërzitje, apo ishte shprejur që bulizoj nga shoqet e klasës? Ishte person që nuk shpresh. Ishte tipi mbyllur. Po mendoj që ditën që ka ndodhur kjo, goca ka ikur, jo mendoj, po e na kanë thënë që ka ikur, ka dalë nga shkolla duke qarë. Edhe veprim pastaj që ka marr, ato janë gjitha të regjistruar në telefon që i tha çunit me merr tha të shtëpia, se ashtu kemi një biznes të vogël, ndërrom në orën 3 me çunin, çuni vati e mori të shtëpia, sa solli këtu, u larguti për të pinë një kafë me të vllajën, kushërin e vet, i shkruan ato janë gjitha atje. I shkruan që atë se unë piva kokën. Ta shti, ta kështë pas këtë presion në neve, a se dihtoshe qunit, hajde merë mu, janë të gjithat shkrytra. Po mendoj të këto portale të jenë pak me të kujdeshme, se sikur edhe mos ta kishim nusën e djalit, ne do ndjenjim për pri... Ne jemi shumë pastër, nuhan në vetë vete. Se që mund të thoi njerëzit, njëri u të ndodhë ka zhdo gjenë.